Pjestarët e policisë mbrëm kanë arestuar 3 rinj të tjerët kanë prishur rendin dhe qetësinë publike në afërsi të një objekti hotelerik. Mbrëm rrethorës së 1 në rrugën e Ilindenit afër një objekti hotelerik në Tetovë, pjestarët e policisë nga sektori për punë të brendshme Tetovë kanë arrestuar AA 26 vjeç, NS 19 dhe BM 18 vjeç, që të gjithë nga Tetova, të cilët e kanë prishur rendin dhe qetësinë publike, ndërsa BM ka thyer edhe xhamin në derën e përparme të një ndërtese në bllokun 87 në Tetovë. Pas bardhjes së plot të rastit do të përgatiten edhe parashtresa adekuate, njofton policia e Tetovës. Rastet të shumta të shtetasve të huaj, të cilët në mënyrë të paligjshme qëndrojnë në vendin ton, javën e fundit janë raportuar nga uniformat blu të Tetovës. Aksionet të shumta kanë zbuluar vajza dhe burra të cilët pa leje adekuate kanë ushtruar veprimtari të caktuara në Tetovë dhe më gjerë. Ka raste ku personat në fjalë kanë qenë edhe autor të veprave penale. Mbrëm rreth orës 20:50 minuta në afërsi të kryqëzimit të rrugëve 107 dhe Blagojatoska në Tetovë, pjestarët e policisë së sektorit për punë të brendshme Tetovë kanë arrestuar personin N, 22 vjeç nga Republika e Shqipërisë, i cili nuk ka pasur të regulluar qëndrimin në vendin tonë, kurse gjatë kontrollit të kryer tek ai janë gjetur një thikë dhe një boks metalik. Shtetësi shqiptar u mbajt në stacionin policor në Tetovë për procedurë të mëtetjeshme dhe do të përgatiten për ashtresë adekuate në përputhje me ligjin për të huaj dhe ligjin për armë. Ndërka që gjenë në Gostivar në rrugën Braqa Gjinovski, oficerët e policisë të sektorit për punë të brendshme Tetovë, departamenti i punëve të brendshme në Gostivar, kanë arrestuar personin DH, 27 vjeçar nga Republika e Shqipërisë, i cili po qëndronte në zonë i pa deklaruar. Shtetasi shqiptar u ndalua në stacionin policor Gostivar për procedim të mëtetjeshëm.